Xhensila surprizohet për ditelindjen në mesnat, cili e ka bërë kaq të lumtur. Dita më e lumtur e jetës së Xhensila Myretezaj merr urimet më të bukura. Të dua shumë e shtrenjta ime, këngëtarja e njohur Xhensila Myretezaj feston ditëlindjen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka marrë një dhuratë mjaft të veçantë sapo ka hyrë mesnata, të cilën ia ka bërë e motra. Të dua shumë e shtrenjta ime. Alba shkruan në pusullën krahas dhuratës të cilës Xhensila e ka lexuar me zë të lartë për ndjekësit. Ajo ka lindur më 9 prill të vitit 1993 dhe sot ka mbushur plot 28 vjeç. Dhe sukseset e saj nuk kanë të ndalur. Vit pas viti Xhensila ka realizuar 10 hite dhe shpesh ka bashkuar forcat me artistët më në zë për të sjellë projektet më të bukura muzikore. Dueti fundi që e solli ishte me Ardian Bujupin në verën e shkuar, që u kthye shumë shpejt në superhit. Panorama vazhdon të dëgjohet ende edhe sot, dhe pavarësisht se nuk ishte në klube të hapura ku mund të luhej, kënga rezultoi si më e suksesshmja e 2020-s. Për këtë vit, këngëtarja ka përgatitur një tjetër surprizë që do të vi shumë shpejt. Ne kemi mësuar që këngëtarja do të bashkëpunojë me Getoarin dhe Mike. Sipas burimeve, kënga është në punime sipër dhe do të publikohet gjatë muajve në vijim, por ende nuk ka një datë të saktë. Gjithashtu thuhet se Xhensila do të sjellë edhe disa projekte të tjera solo dhe bashkëpunime, po ashtu mendohet se do të jenë shumë të suksesshme.